Mirdita, sot po bëj një supë me lëng domates, domate të freskëta, domate të kohës, domate që janë në këtë kohë. E kemi bërë gjithmonë me që se është koha e domateve të freskëta. Këtu kam një çik spec të kujt të grirë, të vogël, këtë hedh për shije edhe për ngjyrë, që të skuqik, pse domatja sa duhet që janë domate të freskëta, nuk ata forcën që të dalë supa e kuqe. Prandaj kam një çerek speci të kuq, e hedh dhe e bën çik sa të marrë një të skuqur speci. Në një kokë hedh dhe lëngun e domates. I hedh shumë pak krip. Sa do vap që është, domati e ka në këtë kohë që të bëhet supë. Nuk të pëlqen të hash në dimër, e do në këtë kohë, që del domatja e freskët. Kështu e kemi hengër gjithmonë. Na i bësh edhe në fshat, supën me domate, me lëng domate ishte. Këtu kam 2 kënor që janë të zarzavateve, ja hedh në të njëjtën kohë brenda, e ndaj kështu me copa të vogla. E lë pak një 5 minuta, sa domatja të zihej bashk, të tretet dhe kënori që kam hedhur, dhe të lidhet me domate edhe speci bashk. Do e lë një 5 minuta, pastaj do hedh orizin. Salca është bërë një masë shtret. Ishte shumë pak vaj. Në që se kishte në fillim vaj, pak vaj, shumë pak. Orizin e kam të pastruar këtu, të kulluar ujtin, po i hedhe orizin. I shtoj ujin e baluar. Dhe do të lëm të zihej avash avash derisa të zihej orizi. Të bëhet një supë as e trash, as e hollë. Përveç orizit mund ta bëni dhe makarona yll, ato makaronat e vogla për fëmijët e vegjël dhe për të mëdhenj. Unë e bëj me oriz, mund ta bëni me makaronat vogla. Supa është e gatshme për 15-20 minuta, zijo dhe orizi dhe është e gatshme për të shërbyer. E mbyll sobën, i shtoj në fund një 70 me 80 gram djalp. Kjo është supa me lëng domate. Ju falenderoj për shikimin, ju uroj një ditë mbar shëndet e lumturi. Faleminderit shumë.